Ja sa bukur duket njeriu kur sistemon vetullat. Më në fund më doli pak koha edhe mua sa kisha një periudhë shumë gjatë pa u marr. Rrof Star Studio që më solle fytyrën për Terezi. Ja sa bukur duket njeriu kur sistemon vetullat. Më në fund më doli pak koha edhe mua sa kisha një periudhë shumë gjatë pa u marr. Rrof Star Studio që më solle fytyrën për Terezi. Ja sa bukur duket njeriu kur sistemon vetullat. Më në fund më doli pak koha edhe mua sa kisha një periudhë shumë gjatë pa u marr. Rrof Star Studio që më solle fytyrën për Terezi.